Të mbarojë fjalën për procedurë. Zoti Balliu. Zoti Kryetar, se më akuzuat më parë që përdora gjuhë joetike, ndaj për ju hapa fjalorin e gjuhës shqipe. Fjala “gjatosh” ose “gjatush”, për mbiemër, edhe si emër, është me ngjyrim përkëdhelës. Urdhëro! Mos u mërzisni që e përkëdhelim ne atë, por ju nuk e keni problemin te fjala “gjatosh”, ju e kishit problemin te fjala “Aruba”. Dhe thelbi këtu është Aruba. Ju duhet të shpjegoni në këtë Parlament dhe qytetarëve që na ndjekin se si ka mundësi që kjo qeveri dhe ky Parlament gjejnë kohën për të marrë charter-in, për të shkuar deri në Aruba, për të takuar trafikantët dhe nuk gjejnë kohën për të ardhur këtu dhe për të diskutuar me Parlamentin. Kjo nuk është procedurë. Procedura është për rendin e ditës, për ndryshimet e rendit të ditës, për votimin, procesin e votimit. Kjo nuk ka lidhje me procedurën. Ndjesë që po jua ndërpres përsëri fjalën! Fjalën e ka kërkuar zoti Luçiano Boçi për procedurë. Zoti Boçi. Tani, se ju na e devijoni edhe fjalën, në fakt, dhe ia ndërprisni edhe zotit Balliu. Po mirë, kur jeni kaq të prekshëm, kaq intimidues, që intimidoni...